Mirë se vini në të ardhmen. Jeta ndihet e qëndrueshme për momentin. Ju ndiheni të qetë dhe në paqe me veten dhe botën. Ju keni mundësi të rrisni kënaqësinë tuaj të punës, ndërsa në të njëjtën kohë po shijoni një jetë në shtëpi që është emocionalisht shpërblyese. Përgjithësit shtesë duken të lehta për të trajtuar dhe marrëdhëniet me anëtarët e familjes janë gjithashtu një burim i madh kënaqësie. Kjo kohë ju detyron të përballeni me përgjegjësitë tuaja, testohet aftësia juaj për të qëndruar i qetë edhe i fortë. Ju keni mundësi që të jeni të kufizuar, më të kufizuar se zakonisht në jetën tuaj përmes një ngarkesë shtesë të punës, ose mund të jetë që ju po merreni me ngjarje të kaluara dhe po riparoni pasojat e ngjarjeve të kaluara. Si rezultat, juve mund të ndiheni pak konfuz dhe izoluar, po mënyra më e mirë për të trajtuar përgjatë kësaj kohe është të mbani guxim dhe të mbani përgjegjësi, duke ditur që po vendosni themelet për ndërtimin e qëllimeve që do të vinë në rrugën tuaj në të ardhmen. Kjo është një kohë për mendime serioze, mbase për një projekt të ri i cili kërkon përpjekje për të përqendruar dhe do ta gjeni veten duke medituar dhe duke bërë plane të kujdesshme. Ju mund të vendosni që të jepni fund projekteve që keni pasur dhe tashmë do të filloni një projekt tjetër që ka lidhje me shkrimin, por ky mund të jetë një si ditar ose jeni duke shkruajtur historinë e jetës suaj. Pra është një kohë e mirë për çdo projekt që kërkon durim, meditim, megjithëse përpjekjet tuaja nuk do të shpërblehen më njëherë, sepse shpërblimi do të vënohet pak. Është e mundur që kjo të jetë një kohë e mirë për studim, edhe për ndonjë vendim që kërkon mendime të kujdesshme. Pra është një kohë që do të ketë disa proceste të ndarjes dhe gjithçka që i shërbeu jetës tuaj më parë do të rimodelohet ose do të transformohet. Pra nuk do të jetë më si më parë. Kjo do të hap rrugën e përgjegjësive të reja që do të merrni mbi supe ndërsa kaloni në ciklin tjetër të jetës. Lloji i përgjegjësisë do të ndikohet në varësi të planetit Saturn, se si është vendodhja, pra. Gjithsesi, kjo kohë do t'ju ndihmoj që të përballen me përgjegjësitë tuaja dhe do të ndryshoj veçanërisht mënyrën se si ju e keni parë jetën duke ju vendosur në një këndvështrim krejtësisht të ri. Toka do të tundet gjatë këtij tranziti dhe disa fusha të jetës që ju mendonit që ishin pa ndryshueshme, tashmë do fillojnë të ndryshojnë, duke ju vendosur në një dritë krejtësisht të re. Kjo mund të jetë ndoshta pak destabilizuese sepse ndryshimet, po veçanërisht juve shijoheni sfidën e ndryshimit. Sido që të jetë, nëse mund të drejtoheni në një kurs pozitiv, do të jetë shpërblyese. Kjo kohë është e mirë për të pastruar gjithçka të vjetër në mënyrë për të sjellë ose për të bërë vend për jetën e re. Kjo mund të jetë që ju mund të ndryshoni gjërat në shtëpinë tuaj, mund të rinovoni, mund të pastroni dollapët nga rrobat e vjetra, mund të pastroni shoqëri të vjetra ose ndoshta juve do të bëni një dietë duke eliminuar ushqimet që ju bëjnë dëm, përfshi këtu edhe shoqërinë që ju bën dëm. Kjo është një kohë e përgjegjësive shtesë, e konsolidimit të drejtimit të jetës. Mund të jetë si ngarkesë në profesionin tuaj të zgjedhur ose mund të jetë që ngrihni në detyrë ose kërkoni përgjegjësi shtesë. Se në të kaluarën nuk keni zgjedhur profesionin tuaj në mënyrë që për shembull dikush tjetër ka dëshiruar për ju, kjo mund të jetë një kohë kur ju vendosni vetë për të marrë përgjegjësitë për zgjidhjet e tuaja të karrierës dhe për të filluar në procesin e ndryshimit profesional. Ajo që është e mundur gjithashtu është një kohë përgjegjësive sociale ose një ndryshim në statusin tuaj
Martë e sora, po cila do qoftë rrethana ju jep kjo kohë do t'ju krijojë ndryshime që janë në për konsolidimin e jetës tuaj. Periudha të reja të përvojave janë të shumta duke shkaktuar ndryshime të drejtimit në përputhje me qëllimet tuaja të vërteta. Kjo mund të përfshijë takimin me grupe dhe njerëz të ndryshëm, marrëdhënie të reja emocionuese, ndryshime të karrierës ose interesa të reja. Ajo gjithashtu mund të përfshijë metafizikën ose shkencën, ose interesa mendore duke menduar për teknologji. Kjo është një kohë e metafizikës, gjatë së cilës ju keni mundësi të bëheni më të gjallë dhe më të hapur dhe e dashuroni jetën. Është gjithashtu e mundur që ju të bëni këto aktivitete dhe do qëndroni në një vend të mirë. Më vonë do të jetë që është gjithashtu e mundur që të merreni me këto aktivitete të reja dhe ndryshoni vërtet në këtë fazën tjetër. Mbani një mendje të hapur dhe shfrytëzoni në maksimum të gjitha mundësitë që shfaqen në rrugën tuaj. Përvoja të reja të shumta duke nxitur një ndryshim të drejtimit në përputhje me qëllimet e vërteta. Kjo mund të përfshijë takimin me njerëz në grup, ose mund të fshihesh emocionuese, ose kariera ndryshon përgjatë kësaj kohe. Shkencat, interesat mjedisore dhe teknologjia do të jetë në fokusin tuaj. Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë të keni shumë fat.